18 maj, njësi dita ndërkombëtare e muzeve, ndërsa për këtë vit motoja zyrtare është Muze Qëndrueshmëria dhe Mirëqenia. Në kuadër të kësaj dite nuk mungojnë as aktivitetet me nxënës të shkollave 9-vjeçare apo atyre të mesme, ku Muzeu Historik i Shkodrës organizohet në bashkëpunim me shkollat. Sot ata mirëpritën nxënësit e shkollës 9-vjeçare Ismail Qemali, me qëllim njohjen më shumë me pasurinë që përmban ky muze. Sot në kuadër të ditës së 18 majit, si caktuar nga ICOM si dita ndërkombëtare e muzeve, këtë vit me moton Muze Qëndrueshmëria dhe Mirëqenia, Muzeu Historik organizon aktivitete me fëmijë, me shkollat e mesme. Muzeu në këtë periudhën e fundit, pra mund themi që nga maji dhe nga fundi prillit është hapur sezoni, hapet sezoni turistik dhe Muzet e Shkodrës, pra grupi muzeal që përbën Muzeun Historik Shkodër, Banesa Osokuka, Muzeu i Kështjellës dhe Vendin të Shmisë është mjaft i frekuentuar. Shkodra njihet edhe si qyteti i muzeve, ndërsa kompleksi i muzeve në Shkodër ka se çfarë të ofrojë për turistët që e vizitojnë atë. E mund të themi që secili muzej, pra secili nga këto struktura, nga këto tri struktura ofron diçka të ndryshme. Banesa Osokuka që mbar gjithë fondet e pasura të qytetit të Shkodrës ofron traditën, historinë, kontakten me të kaluar por edhe me të tashmen, se kemi organizuar mjaft ekspozita që janë ekspozita të përkohshme. Muzeu i Kështjellës historinë nga afër të Kalas Rozafa, pra të Kështjellës që ka të bëj edhe me arkeologjin, pra me pjesën themi historike dhe vendin dëshmis për vitet dhe për që në një farë mënyre tregon vitet e diktaturës komuniste. Dita ndërkombëtare e muzeve është padhur e tillë që për vitit 1977 nga ICOM dhe synimi i saj është rritja ndërgjegjësimit se muzeti janë një mjet i rëndësishëm i shkëmbimit kulturor, pasurimit të kulturave dhe zhvillimit të mirëkuptimit të ndërsjell, bashkëpunimit dhe paqes midis popujve.